Sonja Rezotrin dhe kryesa të të gjithë planetit, një gar legendare e vitit 2021 është gati duke filluar. Tani do të filloj raundi i eliminimit nga makinat e garuesve. Në rregull pilot, ju e dini tashmë detyrën tuaj. Ata djem duan të fitojnë çmimin e garës, dhe ne duhet t'i ndalojmë, kështu që varet nga ne për të ndaluar piratët hapsinor që të mos fitojnë. Mos bëni ndonjë çmenduri, por fitoni garën. Çfarë do të thuash me çmenduri, ha? Do thotë që ti je çmendur, Wheeler. Ku të çon mushka mërçun që të më mundësh mua? Këtë do ta shohim, Jack. Pilotët po shkojnë drejt në stadium. Në momentin që makina do të shkojnë atje, gara do të fillojë. Pilotët janë në pozicionet e tyre, edhe po presin për sinjalin. Tani është viti 2201, ku një avancim transportues teknologjik ka transformuar botën në një planet udhëtimesh, ku njerëzit kanë kontakte me planete të reja, jetë të reja, rreziqe të reja. Dhe gjithashtu është një sport i ri, ka mbërthyer galaktikën dhe ka shumë fansa në të gjithë universin. Ata janë të nxitur nga nevoja për shpejtësi. Harroj se do të më kapësh, Jack Levi. Ti do të matësh me mua, në rregull pra. Merë këtë kokpon! Shko që ravi duke plaka jota! Unë kam mundë me qënë kokbosha dhe krim pasi këj për 150 vitesh. Dhe aji ja doli sërish! Rick Wheeler fiton dhe këtë vit 2 herë radhazi! Hey, Rick! Ku mund të jetë aji? Rick, e ke të vështirë që të kalosh këtej? Më falë, Haruka, për pak jam atje. Më ro, Linjo. Me po mirë, s'ka gjë. Kjo do t'je durata e përsosu. Të bëni kujdes të gjitha njësit, të bëni kujdes të gjitha njësit. Jo! Ja, ati së rritone 2 km largurës së madhe. Nuk më pestohet, a ishte zoda! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha!
Zoda, ti ke rrjedhur fare. Nuk besoj se ka kuptim kjo që sapo the. Ti ke rrjedhur përderisa po përpiqesh të më kapësh. Ti ke fituar një derë makine. Here we go. Zodi, unë nuk jam I sigur që kjo është një ide e mirë. Ai ka qenë akoma për 150 vite, moj Jody. Është rrezikshme. Jody Tanaka. Në rregull, doktor. I gati të bësh një mrekulli? Kjo nuk do të jetë diçka e lehtë. Trupi I tij ka marrë dëmtime serioze. Shpresoj të bëhet më mirë. Shpresoj. Ai na duhet në ekip. Nëse shefi e shë këtë, do të më duhet të gjej një punë tjetër. Kjo është kundër rregullave. Çfarë do të bëjmë nëse ai e gjen kapsulën bosh, Jody? Kush tha se do të heqin nga ky vend, Mor John? Ulu dhe pi një kafe, qetëso edhe I qik trut. Jo, faleminderit. Në rregull. Le ta çojmë zotin Rick Wheeler poshtë. Ne kemi rroba që kishe veshur kur ishe në koma, Rick, por mendoj se do të pëlqejnë më shumë këto, janë më të përditësuara. Emri im është Jody Summer, jam përgjese e forcave speciale në policinë galaktike. Më bëtë qefi që një Rick Stiver. Doktor Stuarti më tha që ishte goxha vështirë të shëndroje për një kohë të gjatë të ty. Si ndiheni? Mirë. O Rick, prit pak, ke marrë me vete rrobat e gabuara. Rick, ku po shkon? Po shkoj të takoj dikë. Ha! Ku ndodhëm kështu? Çfarë është ky vend? Sa doja të ta thojë, Rick. Ky vend quhet New York. Tani quhet New City. Ky vend ka ndryshuar shumë që për aksidentit tënd. Ta mendosh që kanë kaluar 150 vite që atëherë. Pra ti ke qenë në koma për 150 vite. Ha? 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 150 vite? Kjo është e pamundur. Si kanë fitur kaq gjatë? Ha! Pas ke për gjumi letargjik të shekullit, Wheeler. Rick, a I është Jack Levin, a I gjithashtu është një antar I forcave speciale. Home, Rico, qa bone? Jack, do të ishte mirë nëse do të bëhe një udhëti me Riku në qytet. Qa thua më plak, unë jam garues jo për të marrë njipin për eskursion. Jo! Nuk mund të jetë e vërtet! Usta, bukur! Qa makine mirë që shënë nga kjo? Ha? Ha? A të pësh gjem? Qelsat! Qelsat më plak! Qelsat? Mere! Ha? Me pilotin e hajrit nuk e mund dot askush këtë zemër në vogël. Çfarë po bën djalosh? Hey, nuk mund ta marrësh atë. Ti nuk je lejuar që ta ngasësh atë makinë. Të ka skadu patenta që ngkohen e çepës u burri dheut. Zot na ruaj ças po na shohin syt.
Ndoshta unë jam ende në gjumë. Dhe ky është një makt, besoj. Hej, çfarë po ndodh? Unë po humbas fuqi. Bëj mirë të marrë atë rrugën atje. Brooklyn! Haruka! Ej, zemër, më falë që u vënova. Alamedu, naze paske për kokë të plagës. Hë? A ta provoj qikë më Riko? Si e dje që ndodhe shakëtu? Po ja, për shëmbu. Është një vendi bugur, ma alamed gocash, dhe me gjonat njëra gjonat bugra si në kohën tate. Ma Riko, është i qikë vonë për t'ja marrë legët në brapsht. Më falo, Rigo, thjesht po tallesha. I qonë si ti kanë për të marru gozat mas teje. Sidomos goza që vdesin për burrat në lejnë mosh. Po se dia ka goza që duan burrat 150 vjeç. Ti ke të drejt, unë jam e i madhi dhe mosh. Jam i mjaftoshëm i madh për të gjetur një vajzë që të ketë më shumë tru se sa ti se nuk e di se çfarë bën me jetën. Po flet gabim, më Rigo, ato nuk të jetin as qyrët më plak. Ja, shife, ato më duan mua sepse jam një super yll i garave F0 dhe mund ta vërtetoj këtë. Dhe si? Do të çoj në klubin më të papam New City. Aty do gjesh Alamet gozash, më Riko.